Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes, Bashima. Urdhroni, lutem flisni. Po, po, vjen ti, a e ç'a halli kon këtu në Tiranë? S'po e morim vesh, njëri do të gjobit, njëri do të bëj dy me çika kategoria. Doli e Tirana kategoria, po i federatës edhe këtu në Tiranë. Po. Se të një vla, dënohet Tirana me gjallë me 4 neshe pa tifoza. Pse të penalizohet mu në vla, që jo një regull. Ti dënohet atë që bërtet e shaj, po kape fute më hena bojë që të tush. Pse të penalizohet mu dhe vla, mu njëm tifozi regull. Du të shof Tirana. Kështë që federat që më jelë, pa i zotin. Apo është e gjithë ka votu kërriti duven, votoj edhe tjetërin, bashkimin edhe ja futin të të që, ta qisi Tirana me kategoria. Po bje kërgjë dhe bërgjë atë kërëtan e bashkisi nuk e mështeti që i kjeronë. Po, kaq kishit besoj? Kaq kishit besoj. Vazhdojmë të presim telefonatat e tjera në apsirën dedikuar të rësish zërit të qytetarve. Urdhroni, mirë mëngjes. Urdhroni, ju lutem. Ju lutem flisni. Presim dikë tjetër atëre. Urdhroni, mirë mëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Duroj shëndet edhe mirësi. Urdhroni. Unë detë nga një problemin që më shqetson se kush këtë gjithë jo pasuri për 30 vjetë. A bëhet një analizë dhe amba përgjësi klasa politike shqiptare që e shkatëroj e vodhi. Po më tërheq shumë vëmëndjen vlera shumë e madhe që la komunizmi në energjetik dhe si ka mundësi të vetëm hidrocentralit që ndërtuan në kohën e munizmit mund të funizojnë lirish Shqiprin pap asë një doj dhe e filluan si që filluan shkatruan Shqiprin në kotën zero shkatruan dhe energjetikën në kotën zero se thanë që dhe energjia në që nga komuniste. Po këta e bënë me qëllim spekulatorët, politikanë. Më falë, pse thoni që u shkatërua energjetika? Asi nga hidrocentralet nuk u prek, apo jo? Por e shkatërua në ekonominë gjitha tjetë, po nuk u prek. Ekonominë është tjetër gjë, në përgjësi. E qënë kotën zero, që atë kupton? E qënë kotën zero, që thanë fillojnë nga zero, ku ne kishim hidrocentralet që funizohen me plëtsirë Shqipërinë. Po pra edhe janë akoma hidrocentralet, apo jo? Pse të rrishin qmimin sot? Sot Shqiptarë do të akhenë zero atë që e ka ndërtuar me djesën e tyre. Përse energjia elektrike shqitet ka qëtetë në Shqipëri? Përse kjo pasuri privatizohet nga politikënt dhe ato klanet e intereset e tyre që fshihet? Pse? Qartë, pra jam pyetje... Kur shkoj gjithë a i tjerë se i popullë dhe sot energjia elektrike rritet dhe paguat shumë shtajt. Ma shpigot do? Unë ju falenderoj që silni këtu pyetje tuaj, është qëtësimin tuaj, jeni vetju që përzgjidhni se shpa është rëndësishme për të ndarë me publikun në këti mëngjesi. Urdhroni mëngjes. Urdhroni, lutem flisni. Mëngjesi. Mëngjes. Duhet të rëkuj pak një gjarje në një pshat dikur. Po? Që një plak i vjetër kishte 4 djemë. Edhe pyshin, si ke djemë, thot i kam mirë fort, thot që gjithë ditën i rafin katuni, edhe gjithë natën rafin me një një tjetëri. Pse ju kujtojët kjo histori? Kjo ka lidhje me politikanë tonë që shkojnë në Evropë, që Evropë asë njëherë që ka deshtë asë Balkanin asë Shqipërinë, edhe ato talen me politikanë tonë, e politikanë tonë vine talen me popin e vetë. Dhe kisha një sugjerim për politikanët dhe historianët. Ta, urdhroni. Mramë në televizorin ora njuza si e kajë, ndigjëva me dhe menje atë generalin e famshëm, erojnë e poblit të thuj që dushë, që ati ato pritat ati të gjitha i harrejt është, që një intervjist me atë gazetarin, atë, ishin vjeqare,
edhe shpellarki, pa mërësi se është ka meritat e vete, po shpellarki u e cima se diram të e shokve të. Edhe, kam një sugjerim, që politikan tonë, edhe historian e famshëm, që kam historian në Fëza, që shkojnë e të bë një trajnim kësin vjeqari shpellarë. Për mendimit e, që është e, logika e me, nuk është mund t'jem. Unë ju falenderoj që s'ilni dhe ju në mënyrën tuaj mendimet që keni. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti Bashkim. Urdroni, ju lutem flisni. Kisha vetëm dy gjëra të vogla. Po? Lidhje me politikën, nuk dua të flas shumë, vetëm më duket absurde sistemi zotit Basha. Pse në thotë që s'ka vota, s'ka votime, s'ka zgjidhje pa zgjidhje pa opozitë. Po. Është tepër tepër të këto që flasin. Të bëhet ore, të bëhet zgjidhje se kush nëse fiton Allah ta ket. Le të humbu kush të doj. Ama nuk më pëlqen sistemi i tij. Pse e bën këtë pengesë? A do ai që e ka popullin me vete? Le ta fitojë. Një e dyta. Po. Isha në Durrës dhe më bëri shumë përshtypje plerat pranë shkollës Kushtrimi. Ishin dy kazan me plera atje, plot, mari në krah, do të them 3 metra, mos them 2 metra fare, një kuntal me plera të tjera, asortimente nga më të ndryshme, dhe nuk i merrnin ato. Kazanët i merrnin dhe ato nuk i merrnin. Plus plera që ishin poshtë e përpjet, një akatameno, një papisleqe, çfarë të them. Më ka bërë shumë përshtypje. Tash i nxehet koha shumë, imagjinohet që bëhet atje. Falenderoj. Po, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera të këtij mëngjesi. Urdroni, mirëmëngjes. Alo. Urdroni, lutem, flisni. Mirëmëngjes, bashkim. Mirëmëngjes, dinjar. Unë kam diçka jashtë temës. Jo, temat, ne nuk përzgjedhim tema, jeni vetë ju që përzgjedhni se çfarë ju duket e mençur dhe e rëndësishme. Kam një diçka të veçantë, kam një diçka. Urdroni, çfarë keni? Nuk e mirë kuptuar mjekët, për kërkesat e tyre që kanë lidhje me pagesat apo probleme tjera. Po. Jam të tij dakord se sa ata i ndjejnë në mirë detyrat. Desha të jap një këshill. Po, çfarë doni të thoni? Lexojnë librin sa kanë shpirt, kanë shpresë, ku i famshmi doktor Janit Basho, i cili ka ndërtuar spitalet në Shqipëri, i përgatitur dhe i diplomuar i shtetit dhe i propozuar nga vendesja Austria për të qenë atje pedagog, erdi në Shqipëri dhe i shërbeu atëveu të tia. Këshëlloj të lexojnë atë libër, se vetë titulli i librit kësës, sa kam shpirë, kam shpresë, dhem të kuptoj që në gjithve shqesit i dhe kënë krasin me përëndimin këtu, këta mjekët tanë, është një që... Dhe të shërbenë vëndit të tyre, pa. Pa. Po, unë ju falenderoj që silni këtu sugjerimin tuaj. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdroni, ju lutem, flisni. Alo. Po, ju dëgjojmë, urdroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe njerë. Alo, Bashkim jemi? Po, ju dëgjojmë, frër, flisni. Po, ullin që dhe shumë e propozit në manë. Vetëm ullin zërin e televizorin, në qëfë se donit, ju dëgjojmë normalisht, apo jo? Ullre kemi zërin. Vazhdojnë, flisni. Si dhe shumë e propozit, si dhe të alli. Po? Lokim rrugës nuk gjithët e drejta me këta. Pra me ndonë që të përdore mjetët të tjere nga opozita. Vjedhje vota që të vine i u, po ka të drejtë, po kësë kërë Monika, vjedhje vota që ajo u qua si ato enat për të vjedhër votat, kjo është katastrofa me madhe që ndosë në vendin tonë. Po, këtë reagim keni, të mësë, ne? Kjo kisha, pa kisha. Falenderit, vazhdojme të tjerët. Urdroni, mirë mëgjes. Urdroni, lëdëm. Presim telefonatën tjetër. Urdroni, mirëmëngjes. Alo. Po ju dëgjojmë zotëri, urdroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe njerë. On
fare, do të flas pak për këtë politikën. Po, çfarë do thoni për politikën? Shqipëria, domethënë, ka resurset më të mira, domethënë, botë. Duhet ishte një Zvicër ose një Amerikë e vogël. Ë? A dëgjove? E dëgjove, patjetër, flisni. Tashti. Këta politikë kanë tanë, domethënë, të majnë të djathtë, nuk e gjejnë gjuhën me njëri tjetrin. Këta edhe sikur të bëjnë, domethënë, të hapin krah njëra pal. Ë? Këta nuk kanë për ti, nuk kam për ti kështu këto zgjedhjet, nuk kam për ti pranuar. Ha? A kupton? Kuptoj, flisni. A, shtu e. Ta shti, nuk i kam për pranuar sepse këta kam vjedhur, vjedhur aq shumë, sepse edhe duan të afutin, do më thënë, poplin shqiptar, njëra palë kundra tjetërs për vlabrasje. Kaq kisha. Kaq kisha, të vazhdojmë me të tjerët atëre, që të sjellin këtu realitetet qytetare. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, zoti bashkim. Urdroni, lutem, flisni. Zoti bashkim. Po. Në lidhje me protestën kisha unë si qytetar i kësaj republike. Po, çfarë do thoni? Dhe unë jam plotësisht dakord që protestat të bëhen ditë për ditë, por duke pasur në krye sindikatat, të cilët të shpalosin të gjitha ato që premtime që bën qeveria, dhe duke mos hyr apo prisur kanjuat e kuvendit, duke riunuar të kryeministria, duke goditur policët me gurë, me shkopin, me shtëgjën këta përpara, dhe tjetër, zoti bashkim, a? Kisha për t'i thënë atyre zotrinjve që prerin si ato hakot asaj kohë që mbani shoshat në krah, sani një qytet për një tjetër, ajo populli ka zgjedhur ata që të bëjnë kuvend, ai është institucioni më i lartë atje dhe të hajnë dhëm për dhëm me njëri tjetrin, dhe ata hajdutët majtës dhe këta hajdutët djathës, këta kriminalët majtës dhe këta kriminalët të djathës, edhe jo të blokoj rrugët, shtek më shteke, brek më brek këta zotrinë, ku që këta Shqipërinë të tëre? Shqipëria që e Shqiptarës, ju këta këtyre kusate, këtyre të papityreve. Pa? Prandaj, unë i bëj thirrje, të gjithë ambasadorëve të akredituar në Republikën e Shqipërisë, dhe të gjithat Shqiptarëve që më të gjojë sot mua, si Shqiptarë, si vlajë tyre, edhe ti si intelektual apo shumë si ti, unë u bëjë thire të gjitha tyre që shkojnë mbra pa tyre belen gjenjët, të cilët ne e kemi pare, po, ka shkojnë me këta, ka shkojnë me këta. Mbarojnë i fjallin, po. Ola? Qëfar thirje u bëni, mbarojnë i fjallin? U bëj thire që mos të shkojnë mbra pa. Qartë. Këtyre qeratejnë që kanë ngrënë kaq kohë, ta politikanë, ta ishin deputetët. O, unë ju falenderoj dhe ju veqe dhe ju silni mendimin tuaj. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, mirë mëngjes. Yes. Po, ju dëgjojmë, flisni. Kamë. Ngrini pak zërin se ju dëgjojni shumë dobet. He? Dëgjojni Ando. Dobet, flisni, po. Ha. Flisni pra, tani dëgjojni më mirë. Po, mirë mëngjes. Mirë mëngjes dhe njerë. Jo, jam dakord me këto greva që bëhen, protestat, po janë që të dy palët, ato janë me një fjalë që të dy janë hajdutër. Si Monika, Monika s'ka ashtu shpinë e vetë me burrin e vetë. Ku i ka fëmijët e vetë, që ka dhe Monika? Apo Ilir Meta, apo Lul Basha, gjithë kriminela janë. Edhe ky tjetri. Kështu që po bëjnë me këtë qeveri, me këtë njerëzim? Që është ka që mirë. Po, vazhdojmë të presim telefonatet e tjera, si shikonin edhe një vënd të ndjeshëm në bisedat e këti mëngjesi, zën edhe reagimet e ndryshme për protestat e ndjeshme. Urdroni. Urdroni, lutë, flisni. Po, ju dëgjojmë. Unë kam qenë djemë protest. Po?
Edhe i them për aforëzë, nuk është protestë sindikatash, është protestë politike. Është një protestë që kanë vjerë votat, është një protestë që ka dy dosjen për kërëri, dosjen e Durrësit dhe dosjen e Peshkopisë, edhe kjo është kërkesë politike, nuk është sindikatë të sujet i Matufi që i foli për para. Ja, mas vërë epitetet, mas i vërë epitetet, së si në mendimin e vetë. Ajda që dhe njës në dyrë, unë jam e i fajtiva, i sami në dyrë. Një vjë dursi. Po. E dyta, a i thot rrugaqë Amës. A i, të lutem, i thot rrugaqë. Por ama, nuk mund i thot t'i krejmë, thot, për bashën. Ta krejnë e Amën që i del pa brek. Ta krejnë e Amën që i me grune shokut. Ta krejnë e Amën që i bëministët jashëm dashtojnë e lindës. Të gocës lindës. Qa ka bo qeveria, kurva e kurvare ka bo? Nëse, tani flasim qetësisht, se irritimin në prishtë e fjallorin, apo jo? Është një demonstrat, edhe për mu, edhe për atë gjithë kanalë. Jo që do të pezullohen rrugët, po do të gjinën gjithë forma demokratike. Nësë jemi ma demokratë që francezën që blokojnë rrugët, blokojnë në avionat, blokojnë në rrugët, blokojnë e transportin, blokojnë autostradat, dhe internacionale. Jo, këtu. Ta ne ta shikojnë mirë të popull, ta shikojnë mirë intelektualet, në që ose brezë intelektualve para në mbëtës, me heshin e tyne, ndërtun busin e nverit, ndërtun spacin, ndërtun ekonomi dobët, ndërtun një spash vilu me të lonë. I dhe teme intelektualet soqëm, hapni sytë më seshni, boni një, bilinën vete, protestoni, a din kush është Ama, jo vetëm e keqja shqitare, pa e keqja Europës. Unë protestoj ku në Ramës, se për Ramës nuk jam në Europë. Kur ishim gati për të në Europë, Rama vuni qadrat, kurse ne kemi një mu Ramën, kur ishim për të në Europë, me marë vizat, Rama tha që shqitare dhe ikin, edhe Kosova dje që si mori vizat, sepse tha, kemi shumë në shqiptarë që për ikin. Mojnë Rama pushtetin që ikin 300.000 shqiptarë. Pra dëmëtër dhe Kosovën. Për ne Rama është një keqe marë komptare. Shporët kështë të rëndyrë. Falemderit. Vazhdim të presim telefonatët e tjera. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, ju lutem flisni. Ado. Mirë dëgjojmë. Më vjen shumë keq për këtë para folsin. Po. Që folin atë gjuhë, jo, me nërë më falë për shtetës janë të emër, kurva që atë rëgoj vetët vetë dhe grusë vetë para punës. Dhe dyta, më vjerë shumë kejtë për ato loj protesta që bëhen, sepse unë pakuj taksën për atë rrugë që kalën në makinë. Protesta të i bëjë në parlament mrena e, jo të ma i bëjë, në ka datë Monika me framur në darë. Ajo Monika t'i dhej me në kandamajve, t'i dhej me në burrit aty ku është, edhe mos nga tregoj në jo Rama, Rama, Rama. Ajo është më kejse Rama, është më kejse gjitha. Ajo më pafshim. Mërë pafshim. Bashkë, si që shikoni, diskutimet politike në gjallin edhe nervozisma dhe irritime. Urdroni, minë mëgjes. Alo. Urdroni, urdëtëm, plisni. Mund të klasë. Po pa tjetër, urdroni. Urdroni zëtri, po ju dëgjojmë. Presim dikë tjetër atere. Urdroni, mirë mëngjes. Po, përshëndetje. Përshëndetje. Më lejoni zëtri bashkim, isha diçka sot në lidhje me përndjekuj politik për sistemin bankar. Po. Bankat e nivelit dytë në raport me përndjekurit për lëvrim në keseve që ata përfitojnë nga VKM-t e shpallur nga qeveria her pasere, për bëhet te për selektive dhe klienteliste. Sa herë, çdo individ që aplikon, ku shkon atje, për të verifikua llogarinë e bankës, që ditërisht nuk i verifikohet kjo, nuk i rezulton kjo llogari bankare atje. Ku e ka hapur një llogari dhe e ka përfituar nga një kesë me këtë llogari të qelur. Po ka një... E me djetë në dyshim të shi, sot shko hap një logarit tjetër. Po sepse ka një regull që kur nuk përdore për një farkoje, logaria më duket pezullohet. Po, pezullohet, po. Po kjo përderi sa ati është lëvruar një kështë, individit përfituet.
Dhe kur i vjen radha për kësë të dytë apo të tretë apo të pesë, nuk e rezulton më kjo llogari, kjo është dyshuese tash. Qartë. Instituti ka një përgjegjësi të veçantë. Ka ardhur momenti që instituti i pëndjekur politik dhe vetë drejtori i saj të hapi një llogari të veçantë për këtë kategori përfitues. Kjo do të jetë zgjidhja më mirë dhe lehtësimi i punës aty që mos hallakaten, mos humbin besimin apo shpresën, kupton? Qartë. Këta apel kisha unë për sot për sistem bankar nivelli 2, sidomos për Raiffeisen Bank, që operon drejt për drejt për këtë kategori. Po, vazhdojmë të presim të shfrytëzojmë dhe këto pak minutat të tjera që kemi në dispozicion. Urdhroni, mirëmëngjes. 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 Urdhroni, ju lutem, flisni. Po, o, zoti Bashkim. Po. Më dëgjon besoj? Ju dëgjoj vetëm unë, po dhe publiku, flisni. Është, për këta pëndjekët politikë dhe që ato shalë. Po, urdroni, flisni. Po, nuk u mbaro ka këta... E, po, ja, nuk jeshtë dëndë është problemi që si pas një që të kohë. Po, mire, për këta punër Shqipëria, mbarojnë këta, këta pilën e pagoja. Një jam e zërin ti, hapja zërin me. Ka që keni? Hapja zërin në televizorin me. E, ma si bërtit që ashtu, njërëzve aty në fërtit. Më djetë, do dhe se kam më koma. Edhe për protestat, unë nuk jam kondë në protestat, zoti Bashkim. Po, Grizarit. Po qëfar? Ha përflisni. Unë nuk jam kondë në protestat, po ato, nuk jam protestat, janë revolta. Shme rrugët e, bloko rrugët e, kushe galen rrugët e, jam aja galen. Rrugët janë të popullit. Jam dhe me lekte popullit, nuk jam dhe me lekte lërbashës rrugët e, Bashkim. Qartë. Më djetë, abeja. Ju të gjoj, dhe ju... Dhe le bloko rrugët e. Ju falenderoj dhe juve që sillni në mëdhëju në mënyrën tuaj mendimet si që keni. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Po, ju dëgjojmë, flisni. Mirëmëngjesi. Po, flisni pra, po ju dëgjojmë. Mos dëgjoni vetën televizor se do ngatrojni dhe më tej pastaj. Po, e ula, e ula, e ula. Mirë bëni, urdhroni. Zoti Bashkim. Po. Protesta duhet ishin bërë me një maj. Po? Sindikatat të organizoshin protestat dhe për një maj duhet ishin bërë protesta. Protesta në rrugë nuk zhidhet probleme me protesta në rrugë. Këtë, unë jam një punëtore pa punë, kërkoj punë, po? Po? Këtë kisha. Po, vazhdojmë me të tjera të tjera, të risa mbaruat jo. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo? Urdhroni, ju lutem, flisni. Alo? Po ju dëgjojmë pra flisni. Kemi dhe pak minuta që shpresoj të shfrytëzojmë për të sjellë këtu probleme konkrete nga organitetet qytetare. Urdhroni, mirëmëngjes. Ulla, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Dhe që bashkë po flasim, zotri, Bashkim. Bashkë po flasim, zotri, urdhroni. Bashkë po flasim. Po. Dhe që më thonë dhe që lakë, asa e më të kërëmë. Së dëgjojmë a farë asë gjithë. Një minuta, mbani mirë telefoni se nuk dëgjojni mirë dhe unë i zërin e televizorit. Nuk e marrë vesh se çfarë tha qytetari, sepse nuk zbatoj atë kushtin teknik. Më shumë vinte jehona e zërit e televizorit se sa problemi që i donë dhe silë. Të urdhroni. Urdhroni, ju lutëm. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Unë dhe shatë thotë të dëgjera. E para. Në rrasë parë një, këtu betë fjalë për shëndëci falas, nështë këtu nuk ka asë gjë falas. Përveq i pensionet dhe Shqipëria ka pagat më të ullëta. Në Italië dhe në shumën të tjera, në bi 60 vjeç të moshuarit i bashin medikamentit i banin falas. Dhe vizita shëndëcorë gjithashtu. Kjo është një angazhim i kësa qeveria, po kështë e gjatë i këtë nuk bërë në zhjetë. Këta janë fatkeqi e kondit. Do të thomë dhe një shka lidur me 600 qëndërorë të Tiranës. Këta kanë bërë një paqarur, kanë bërë një shëmtim dhe i kanë hequr të drejtë gjdo qytetari, gjdo Tiranës, gjdo shtetari, edhe të huajve dhe vëndësve, që mos të soditin do të qëndërën Tiranës.
Nuk është i detyruar njëri të zbresit e cilë këmë. Kini parë se sa qërguen atë, shumë pak njërës. Më përpara, njëzit kalonë në makinë, shikonin në qëndër, lërgojshë për bërkuj. Tani, bet një gjirë vira kocëgodi, kanë më të shkëmej, që s'ka në asje kuptim urbanistik. Kanë qëkullur të retuarët e përpara dikastereve, dhe i kanë bjellë me zisht të zi. Këta janë më të zi se zisht i zi. Faleminderit. Urdroni. Mirëmëngjes. Urdroni, lutem flisni. Tëre detyrojmë të presim dikë tjetër në këto 2 minutat e fundit që kemi për ditën e sotme. Urdroni, mirëmëngjes. Është larguar dhe ky qytetar, për minutat kalojnë. Urdroni, mirëmëngjes. Flisni, ju lutem. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdroni, lutem, flisni. Jo, do t'ju pyes. A është bërë analiza ndonjëherë e asaj vilës që kanë në gjirin e Lalzit kjo krye e madhe? Dini gjë? Është përfolur me 10 herë, po nuk e di çfarë. Po jo, kene, se çfarë nuk kuptoni me fjalën analizë. Ja 2 milion euro. Kaç kishit? Po jo, po pse syve vjen në këto gjëra dhe del ajo në krye të protestës, ose kërkon gjëra që Po, kaq kisha. Pa, dhe shvizojmë dhe një minut që nga kam betur. Urdroni, mirë mëgjes. Mirë mëgjes i qoftë. Urdroni. Si gjinje. Mirë. Dëmë e fund me batimin. Bashk po flasim, zotri, dhe jemi në minutën e fundit për ditën e sotme. Shqo që ullë një zëri në televizori dhe hyni drejtë në temë. Mirë mëgjes i batim. Mirë mëgjes dhe njerë. O batim. Po. Unë do të jash të sindikatët. Po urdroni, flisni, hyni drejtë në temë se kemi shumë pak kohë. Sindikatët Shqipni, po? Kur një një kryeministri në 2013, i zua se kishin vjedh një pasuri i tokës. Edhe aty një u tha, kini vjedh, edhe ju nuk do të keni marrë drejtim. Një gabim një kryeministri të kështë atë me hepë, për me bëvnu sindikatët për të drejtojnë popullin. Qartë. Qartë, do një falenderoj që sillni mendimin tuaj, ishte telefonata e fundit për ditën e sotme, tani ftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.